Samiti i 4 i nismës Open Balkan mblodhi në orë liderët e 5 vendeve të Ballkanit Perëndimor. Tre të vendeve nismëtare, kryeministrin e Maqedonisë së Veriut Dimitar Kovacevskin, atë të Shqipërisë Edi Rama, si dhe presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić. Si mysafir vëzhgues ishin kryeministri i Malit të Zi Dritan Abazović dhe kryesuesi i Këshillit të Ministrave të Bosnjës së Hercegovinës Zoran Tegeltia. Vendi i 6 i Ballkanit Perëndimor që mungonte ishte Kosova, kryeministri së cilës Albin Kurti refuzoi pjesëmarrjen. Për këtë pyetëm Ramën, kur po pinte kafe me Abazovicin dhe kryeun e BDI-s Ali Ahmetin. A ju mungon Kosova këtu, zoti kryeminist? A ju mungon Kosova në tavolinë këtu? Ju po bëj intervistë të shtatë. Ju po pyes. Bona po vrenë shtëpi. Para gazetarëve, Rama u shpreh se do të dëshironte që sot në ohër të ishin 6 vende, e jo vetëm 5. Do dëshiroja që të ishim 6 dhe dëshiroj që të jemi 6, por një gjë është e sigurt. Pikërisht sepse është i njerëzve, i vendeve, i të ardhmes, Ballkani i hapur as nuk ndalet, as nuk mbyllet. Jo, jo. Kjo është mbase pak, por kjo është e sigurt. Dhe kush i kundërvihet, është i destinuar të zhgënjehet. Dhe kush heziton, është thjesht destinuar të humbë kohë, të çmuar, për të përfituar nga kjo nismë. Dera për Kosovën vazhdon të mbetet e hapur, u shpreh gjatë mëngjesit kryeministri i vendit Dimitar Kovacevski, ndërsa në mbylljet e samitit shtoi se përpjekjet janë që rajoni të europeanizohet, duke sjell standarde që do të përmirësonin dhe lehtësonin jetën e qytetarit. Čas poskoro našite građani od otvoren Balkan da počustuvaat novi ekonomski i drugi benefiti. Može toa da bide ubav odmor vo Saranda, Ohrid ili Koponik, po povolni uslovi so prilagodeni ceni. Може да бидат нови поволности и олеснувања за побрз проток на стоките кои фирмите треба да ги увезуваат или да ги извезуваат. Побрз проток на нашите граѓани. Президенти Србис Александр Вучич гјат фјале са ти тha се венди ти асгје нук кркон га Македонија Вериот, првеч мардењеве миќсоре дhe влазерore, ndërkaq Edi Rama ne falindëroi për vendësmërinë ndaj Ballkanit të hapur, pa të cilin, sipas Vučićit, nisma nuk do të mbijetonte. Ma kako sam uvek nezadovoljan pre svega sobom i rezultatima koje postignemo, ipak smo dosta toga postigli. Ako analizirate danas odnose i ekonomske, jer nam je trgovinska razmena u drastičnom porastu, ali i političke, mi nemamo gotovo bilateralnih otvorenih političkih odnosa između naših triju zemalja, a neke smo od najtežih kroz našu istoriju čak i uspeli da rešimo. To su velike stvari koje su donele ogromne promene u prethodnom periodu. Në kuadër të këtij samiti të 4 të Open Balkan u nënshkruan 4 marrëveshje që lidhen me njohjen e diplomave të arsimit të lartë, bashkëpunimin në fushën e turizmit, të kulturës, si dhe memorandume për bashkëpunimin e administrimin e taksave.